Kam prekur çështjen e procesit normalizimit mes Shqipërisë dhe Kosovës. Më falni Serbisë, sepse Shqipëria dhe Kosova e kanë kollaj. Dhe aty kam theksuar edhe në prani të përfaqësues së shtetit të Serbisë, të Republikës së Serbisë, se me të njëjtën qartësi dhe me të njëjtën gjuhë të troqët që unë në të njëjtin vend apo në të tjera rrethana dhe takime kam shprehur bindjen se Serbia nuk duhet sankcionuar për mos lëvizjen me Bashkinë Evropian në sankcionet ndaj Rusisë, se Serbia nuk ka asnjë ardhmë tjetër përveç se nën çatin Europës Bashkuar, se çfarë ndodhi në Banjsk dhe shpallje e zisë kombëtare që pasoi për vrasit e efektivit policisë së Kosovës, jo vetëm që ishte një ngjarje pas një lidhje me vlerat europiane, por ka lëkundur besimin dhe ka vënë pikpyetje dhe linjën e gjatë të kredis në kuptimin politik që Unioni së bashku me vëndet e tjera të rajonit përshtuar Kosovën naturisht në këtë rast i kanë vënë Serbis për ta nëzitur që të përfshihet përfundimisht në anën e dur të historisë së këti rajoni dhe për të mbajtur sa më largë zjarin e përhapjes së konfliktit që ka shpërthyer në Ukrainë. Prandaj është koha për Serbinë që të përballet me vetveten dhe të vendos të gjithë gurët tek ardhmja europiane e rajonit dhe të përgjigjet në mënyrë konstruktive ndryshimit pozitiv të Kosovës në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Dhe po ashtu jam drejtuar edhe përfaqësueses lartë të Republikës Kosovës në Tryez, si dhe kryeministrit Munges, ashtu si kundër dhe presidentit Serbis Munges patjetër, me të njëjtin gjuhë troç edhe që Kosova nuk ka asnjë arsye, po mbi të gjitha nuk ka, ka vetëm humbje nëse humbet interesin e miqve dhe të aleatëve të saj të mëdhenj në atë tryez, duke u sjell siç është sjell për një kohë të caktuar më parë, çka është një humbje jo vetëm për Kosovën, por për gjithë rajonin, i cili e ka të nevojshme si dritën, si ajrin, si ujin për jetën, që të dalin përfundimisht nga zona e
dhimbshme dhe degraduese e historisë dhe kam theksuar që tani është koha që Kosova të vazhdoj më tutje dhe të ndërtoj qasjen mbi themelin e ri që ka vënë me hapin shumë pozitiv që hodhi duke pranuar pas një humbje kohë të gjatë por nuk ka më rëndësi kjo gjë krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe duke bërë kështu që t'i hap rrugë restaurimit të besimit shumë të dëmtuar të miqve dhe aleatëve, por edhe gjithë përfitimeve që vijnë nga një marrëveshje përfundimtare me Serbinë për të ardhmen e Kosovës dhe për të ardhmen e rajonit. Dhe kam bërthirje në këtë rast së bashku me Presidentin e Republikës Kosovës që Këshilli Europian të heqë me njëherë të gjitha masat shtrënguese apo sanksionet që ju imponuan Kosovës për arsye të njohura dhe të kuptueshme në atë kohë dhe duke bërë këtë ti jap Kosovës mbrapsht një inkurajim, një vlerësim pozitiv për ndryshimin pozitiv të kursit të Kosovës në qasjen ndaj dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian.